është një nga më të ndjekurit në TikTok. Bëhet fjalë për Liridon Pallata, i cili jeton në Gjermani e që për një kohë të shkurtër përmes videove të tij u bë shumë viral. E kjo krejt sipas Lirit për shkak të gjuhës që ai flet nëpër videot e tij. Unë jam linë Zvicër, babgjysh emra me t'lija Smail Shaqiri ka ardhë në Zvicër 72 edhe ka punu në dërtimtari. Mami jemen, edhe babgjysh jemen kanë vendus me nejnë Zvicër, tani babi, mami janë taku, janë dash rutash, spedia, pi dash nisa për vizat. Typen, s'pëm ha pala, bashk janë e qunë shumë mirë, kështët mos më rani me priq, mos shkani të hoxas, mos i fryni se shansë kene. Unë e përna janë informatik, jam në IT, me një koncern thiret Gebrüder Weiss, është koncern internacional, bëjnë sene si shpedicion edhe logistik, da me thonën, bëjnë treg. Nëjse ora, kanë gjasht, janë isë më t'inglu iPhone-i, po ty bënë unë e qunë anë gjasht. E pres, dejtë cak, momentin e fund 7.30, qunë a që ato edhe shojnja 2-3 herë, se unë e pa me shojt, pa më qunë caba edhe me shojt. Mund të këmë qëhet. Edhe tani nisna buna gati për me shku në pun, edhe shkajnë pun, qashtët. Te sa qëna për një me, kështë me truhe me kejtë, mu ka një këfjallët, bujt një ora dhejtë, një mlejtë. A i thëtë se nuk e ka pritur këtë vëmendje që po e merë. One nuk jam, me thonë, naj TikTok stara, naj sen. Kam, janë da videa shumë, kam komente, Jum knatë shumë kër i kam pose shumica komenteve, janë konë shumë pozitiv, i kanë shti njerëzit me kesh, edhe i kanë njopës me thonë shpres, edhe për të arshëm se edhe ata me gjithë një gru ose një burë që mund me që ka të shmirë, një jetë të lumëtër. Zda me thonë se kanë në gjithë mund të lumëtër, se kja jetë anormal, ka sfida, ka sprova, po me bu matë mire. Qashtu, ka edhe komente shumë negativ edhe qa me thonën, tash na shqiptar ka njerë kryt e kina vend keq edhe na merë menja që për mas telefoni kina të fort edhe shkryn komente, anë kam qef mi ignoru. Nëjë sone për vetin nuk më duke që është fame ma dhe janë da videa që e kam 500.000 view edhe një që e ko 7 milion view. Nuk tham që jam i fam shumë, shumica që vakisa dhe më shuhin 99% nuk më juhin, 99.8% shqiptarës vësaj që kam po video për mi në TikTok. Zdu me thonë që jam i fam shumë, por sigurisht edhe ju më dzu që nejse përshikuhen videat edhe përknoqën da njës. Videot e Pallatas prekin kryesisht ngjarjet të cilat i kanë ndodhur e që shpesh personazh kryesor kanë familjen dhe shoqërinë ngushtë. Me thonë drejt, kam po gjithmonë TikTok, e kam shy, e kam bua pet, e kam shy, e kam bua pet, edhe që dëveri më konë kërgja i disponun, edhe thash hajt i bajta TikToka, edhe një me print e mi në knoqësh ketë atmosfere vojnën, ashtë shumë interesant se qysh. Qysh folin njani me tjetrin, qysh bën hajgare, njani e ngutës tjetrin, edhe buhet kështë ma shumë edhe interesant për me shiku. E thash hajtë të shprendoj një herën, se në palitet ashtë nuk bojnë, apo kuptan, edhe me këshirë kështët halë, na shqiptarë që kina qef më shqit, kështë jena serios, a jena kështu, po me siguri edhe jena, po në sen të mire kjena dhe na, se jena shumë hajgare gji, edhe sidomos print e mi janë shumë hajgare gji, edhe thash hajt t'i qes, t'i një gjizaj pa e diktu edhe t'i qes. Të shpeshta janë edhe disa me nënën e ti që janë më të komentuarat nga publiku. Momi em është karakter shumë interesant. One gjithë kam qef pak me nguc, me lez, se ku dhezet 180 hyp, edhe s'ko sen që e nalë, filmin e vetë ashtë non legend se kejt edhe zvicrant që e njojnë nonën tem shëqnit e misojnë Olir edhe në shvarnone e ki shumë legend, o full qysh ashtë realitet, asë përvan mi shishmu senet, asë përvan mi prish, edhe gjithë mune drejt ashtë, që ata kam thonën karakter interesant hajtë në gjizaj nonën.
Prindërshmëria që ka me prindrit e tij është e jashtëzakonshme. Ai thot se nëna e tij kërkon një nuse kosovare për t'i plotësuar dëshirën më të madhe në jetë. Ma emne në Instagramit, ato lije TikTokit, i që ke TikTokit, edhe të ujhinit e liri palata se cek vire s'ka më marrë 2023 edhe ka më martu, s'ka më kështu i heq, pra pa martu, pa e gjithë një femën, atje s'ka me lonë. S'ka, se lije bëse s'bëjmë e këta zvitsraun ka këtë ketë, thëjnë e mas 3-4 vjetë, thëjnë, du me shi u jetën, du me shkuna për botë, po, si kam djena të njështë. Shumë personazhe të tilla nga TikToku kanë marrë shumë atë maj me parash, por kjo nuk ka ndodhur edhe me Lirin, që thot se e ka vetëm pasion. Ndryshe, ai thot se do të kthej për të jetuar në Kosovë nëse kushtet do të ishin më të përshtatshme dhe do të kishte më shumë vende të punës. Liridon Pallata numëron mbi 150.000 ndjekës në TikTok, ndërsa videot e tij kanë më shumë se 5 milion pëlqime.